Festonatën më të gjatë të vitit me IPKO. Koncert festiv me Chaos, Jericho, Zuzi, Teuta Kurti, Kadenca e shumë të tjerë. Koncerti mbahet më 31 dhjetor për orës 20 në sheshin Nëna Terezë në Prishtinë. Festo me pije dhe ushqim falas dhe shumë befasi të tjera të përgatitura për ju nga IPKO. Gëzuar vitin 2009. IPKO, rrethi yt.